Unë e kam, jo, ti je shfaqe aty mlefi. Ti je shfaqe, unë s'kisha mlef fare me ty. Sepse pas asaj, unë të fola. O, Danja, pra, kur ne kapemi për gjënë të vogël, ti fillon dhe i nxjerr. Ti reagove ndryshe. Ajo histori aty ka më ktheve përgjigje, ti më nuk më ktheve kokën dhe nuk më ktheve përgjigje, unë s'do vi të të lus ty. Për të më folur, ça thua mi gocë? Unë nuk të vi mbrapa të të lus, ama Danja më fol. Sepse unë të ktheja kokën dhe ti nuk ktheve përgjigje. Unë do vi të të lus. Po se s'kisha bërë asgjë, ça të kisha bërë unë ty? Po çfarë të kisha bërë? Po të thash, jo të lajmërova. Të thash, të thash, Danja, je gati për të shpërthyer. Jo ishe Danja, kishe një tension. Sa herë flisje me mua ishe në tension. Ishe në tension gjithë kohës. Dhe të thash, dhe të thash që Danja nëse ke më diçka me mua, shpërthe të kam thënë. A ka mundësi o vlla se po flasim? Po flisni o vlla tema. Po sepse po mi po mi nxjerr tema të cilat nuk m'i ka diskutuar asnjëherë. Para 40 vjeç. Muhabete para 40 vjeç, po pra para 40 vjeç po i hap ti, po t'i hap unë. Jo, e dashur. Po i hap ti, më thuj Viselo me kë rrinte. Po Këtë më thuj, a e kishe kuptu që Viselo rrin me kë rrinte Viselo? Rrinte, apo, a ishte Viselo i atashuar ke Laerti? Po, apo jo? Po ta them troç, po, për herë të fundit. Po, thuja. E kupton se kupton, ti është tjetër histori. Viselon e shpëtova që të të shpëtonte ty. Jo, nuk e dija që ai formulën se kishte kuptuar. Jo, jo formulën, por nuk ishte ti nuk kupton se kush. Atëherë nëse ti s'kupton se me kë rri njëri.